dans la tuy. Couche qu'à son, tu me vois. Jemi njerë vdekshmit ata që mendojnë që përbojnë një shka për ta. Po jo, ata kanë bërë gjithë shka për njerë. Gjorë! Bashkim, unë jem gjallë, apo më shek, këtu jam. Në vërë temin, kush është? Ku di unë e burë, kush është aty? Du me dalë. Home Sweet Home, këtë të shtunë në ora 21:30.